Tani, duke parë në këndvështrimin e ngjarjes, është një ngjarje tepër e vështirë, mendoj unë, për shtetin shqiptar. Lidhur kjo edhe nga fakti që, për mendimin tim, kjo është zgjedhur ENKA-s, në qoftë se do të kishim një skenar si dhe profesori e thaj që mund të jetë në një agjenturë uaj, është zgjedhur ENKA-s në shtan për Shqipërinë, sepse Shqipëria ende nuk është e përgatitur për të zbuluar të tilla ngjarje. Kjo lidh ngushtë me të gjithë infrastrukturën që ne kemi për sa i përket ekspertimeve laboratorike, të gjitha llojet e kampioneve që mund të kenë përdorur në futjen e këtyre trupave të huaja në trupat e viktimave, ndoshta do të jenë shumë të papritura për trupën tonë që do të merret me ekspertimin e kufomave të katër viktimave. Po thoni që do ta kuptojmë asnjëherë se çfarë ka ndodhur? Vështirë, do të zgjasi dhe varet e gjitha, domethënë zbulimi ose një akt ekspertimi më të detajuar do të varet i gjithë nga pyetjet që do të bëj organi procedues për të përgjigjur ekspertit ose grupi ekspertëve që besoj do ketë grup ekspertësh për të dalë në konkluzionin e anatomisë së tyre që do t'i bëhet. Por gjithsesi shihet qartë sepse paktën në këto konkluzionet e para që janë arritur për sa i përket elmimit nga gazi ose klorit ose asfisimin asauna, grupet tona të ekspertimit janë njohur më para me ngjarje të tilla dhe nuk është se kanë dalë direkte në atë konkluzion të parë, domethënë duke sepse të gjitha këto sapo përmenda më lart. Kanë ngjarje të tjera kur? Mua nuk më kujtohet një vrasje më misterioze se kjo, po ju që jeni të sektorit. Ka ndodhur ndonjëherë diçka ngjashme? Jo, ku implikohen e kanë ngjarje të asfiksimi nga gazi, kuptohet. Jo, po flas për ngjarjen konkrete. Turist huaj, një skenar konspirativ, deki të tilla kaq dyshuara, nuk e di, ka patur një precedent. Kemi pasur njëherë një ngjarje që u nëpërmjet verës, edhe nëpërmjet verës.